Përshëndetje të nderuar shikues, uroj të jeni mirë kudo që jeni, ju uroj një vit të mbarë dhe me shumë suksese, të keni lënë të gjitha të ligat mrapa dhe të jetë një vit i lumtur me gjithat. Me që është edicioni i parë i këti viti, unë kam përzgjedhur të flasim pak për marketingun dhe marrëdhëniet me publikun, me që të gjithë ne jemi pjesë e saj, duke nisur nga rrjetet sociale dhe të tjera, është një mundësi shumë e mirë që të promovohen bizneset e vogla dhe të mëdha. Andaj në mënyrën më të mirë të mundur, do na shpjegojnë për rëndësinë e marketingut dhe marrëdhënieve me publikun, dy të ftuarat e mia, është zonja Shelife Kçi Kubishaj, ekspert e marrëdhënieve me publikun dhe marketingun, dhe zonja Tringa Berisha, njohëse e marketingu digital. Majlinda tashmë kam këtu për ta prezantuar materialet. Mirë se erdhe, Majlinda. Mirë të gjitha, Mirita. Uroj të nashkë një vitin barë dhe ne. Edhe, unë shpresoj ashtu. Kurse vitin e kaluar me shumë tema që kemi përzgjedhur t'i trajtojmë. Po, pa tjetër, të më thonë se cila temë ka që më rëndësishme se tjetra, po ashtu është edhe kjo e sotit, ku shpresojmë që do më thonë të jemi një hap me kohën sa i përket të gjitha këtyre njohurive të cilat do më thonë po ballafaqohet edhe shoqëria kosovare. Sa i përket inteligjencës artificiale është diçka e re, mirë po ne do më thonë njihemi që kemi një rini shumë të mirë dhe shumë të shëndosh, ku shpejt po i marim hapat dhe në mënyrë shumë të dur kemi dhe këshillat e psikologës e cila na tregon se cilat janë dobit e inteligjencës artificiale dhe mangësitë cilat kemi një si shoqëri. Po pra, është kërë materialin e fakt që do e nisim me këshillën, e është një material që do e shumë pak më vonë. Po shfar do të kemi këshillë? Këshilla e kësaj roa dhe ka të bëjë, do më thonë, është e fundit sa i përket qajrave, pasi që edhe sezona, do më thonë, me muaj të ftohtë dhe që ka filluar qysh më herët. Qaj trumzës është një ndër qajet si cila ka vitamina të shumëta, të cilat e ndimbojnë për një shëndet sa më të mirë. Mirë, pra, do e shohem këtë material, besoj që dhe ju do të vendosni një çaj para vetës dhe do të rikthehemi në studio me mysafirët e mia. Përshëndetje, sot po flasim për trumzën, emri shkencor të mos vulgaris. Trumza është një bim shumë e dashur që edhe bletët e duan shumë, sepse ja marrin nektarin e ëmbël, dhe është bim edhe në pamje duket e ëmbël, po edhe nëse e përdorim së kur qaj e ka një shije të ëmbël. Përveç shijes të mirë, edhe në gjyra e mirë e luleve të trumzës, në gjyrë roze e qelur, ajo ka edhe shumë efekte shëndetësore. Fillimisht është e pasur me shumë vitamina, vitaminën E, K dhe grupin e vitaminave B. Pastaj trumza përmban edhe shumë vajra eterik, gjithashtu sepse kjo i takon edhe familjes lamiaci, përndryshe nëse e përdorim si të qaj, trumza e shëron krejt problemet e ftohjes që organet e frymë shkëmbimit. Do me thonë, dikon mirë edhe për sinus, dikon mirë për fët, i pastron mushkrit, e zbut kollën, na largon kolbazën dhe sekrecionin e mushkrive, përndryshe ka edhe efekte qetësuese dhe përdoret edhe për zbukurim të lëkurës. Dullet e thata, trumzës, i kemi grumbullu, i kemi kor, i kemi tha, edhe këtu i kemi paketu me si qaj. Tani i marrim nga këto lullet, janë lullet shumë të vogla, në gjyrë roz, e marrim lullet, këto nuk ndohen shumë nga kërceli, e shtypim, e mira është që kur t'i shtypim, këto i lirojnë edhe vajrat, edhe aromen, i shtypim mirë, i vendosim në një enë, e kullojmë, i hudhim valën edhe e lëm enën të qëndroj 10-15 minuta. Trumza ka aromë shumë të fortë, përveç efekteve të mira shëndetësore. Do me thonë, këtu janë 200 ml val, 2 gram trumz, 10 minuta e na mbuluar, kollohet edhe qaj i konsumohet. Jemi tashmë në studio, është koha të nisim bisedën, për të cilin edhe ju kam paralajmëruar, të flasim për marketingun digital dhe marrëdhënie me publikun, këto dy fushat të cilat tashmë kanë evoluar dhe zënë një vend shumë të rëndësishëm në promovimin e bizneseve dhe gjithçka tjetër që lidhet me ne, andaj dy të ftuarët e mia do t'japin shumë informacione në lidhje me këtë. Përshëndetje, mirë se erdhët.
Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Jeni të mirë se ardhura. Do doja të nisja ndoshta nga ju, Sherim, na tregu se si ka ndryshuar roli i marketingut kohëve të fundit dhe marrëdhënieve me publikun. Në fakt, isha nisë qysh prej periudës së pandemisë, patëm një rast ku aty veç filloi një farë ndryshimi i hofshëm në çdo aspekt. Gjitha kampanjat u dasht me nxon hapin edhe mi kthy në digital, gjitha aktivitetet në fushën e PR-it është dasht me ndryshu, domosdoshmërisht për me mri hapin, edhe bizneset cilët veç pranun me bo këtë farë revolucioni edhe mrin efektin e duhur. Dhe kështu që jemi në regullë në deri tani, po të flasim në shumë qëka tjetër të nalëm pak edhe tek tringa më na tregu se cilat janë avantajët apo përparësit e marketingut digital. Realisht, nëse analizojmë klientin potencial që donë me komuniku një biznes me të, është para telefonit ose para pajisjeve të menqura që i përdorim ditë njëtën e përdetshme. Kështu që nëse integroj marketingun digital në për kampanja tona edhe bojmë atë në mënyrë efektive, na e kemi gjithmonë klientin afër vetës ose jemi gjithmonë parasyve të klientit. Një prej avantajëve më të mëdhaja atë marketingut digital është që analiza bëhet në kohë reale dhe jemi shumë më të informuar se çka pëlqen ose çka nuk preferon një klient potencial. Ok, sa e kemi përqafuar nëse mund të themi, sa jemi gati për këto ndryshime digitale që janë duke ndodhur tek ne, sa po i përdorim? Realisht një pjesë e bizneseve që i kanë përqafu këto ndryshime që janë të ndodhë kohën e fundit. E mira është që vazhdimisht edhe brenda agjencioni Telegrafi Brand Studio jemi të umundu me i këshillu. E kemi edhe një sektor të veçantë ku po i ofrojmë konsulencë falas klientelës, njërë që ata me mri, mi kuptu kretë këto ndryshimet që janë të ndodhë, se nuk e kanë ata fajnë që nuk e kanë punë të tyne në fushën e biznesit, që është me zhvillu biznesin, po pa dyshem që kjo pjesa e promovimit biznesit du të me shku paralel me zhvillimin e biznesit, dhe po munduemi me i informu, njërë që ata me qenë somat gatshëm, edhe mi pranu këto ndryshime, edhe me investu në këto fusha, se tek e fundit është për të mirën e tyre. Nuk është luks, ma. Nuk është më luks, është e detyrushme me i përqafu këto ndryshime, nëse dojnë me mri hapin edhe me ecë në zhvillimin e biznesit tine. U më dojë që gjitha këto nuk mund të bëhen pa pasur një strategji, një target, një... Një plan të punës. Një plan të punës, po. A mund është me atërgu pak në lidi me kësi ta bëjmë një plan të punës? Nëse mund të themi bazat e krijimit të një strategjie të marketingut janë audienca e synuar, mesazhet që dojmë i thonë, kanalet me cilat dojmë komuniku, edhe mënyrat ose aktivitetet përmes cilave dojmë i mri këto qëllime. Nëse nuk po du me hinë detajet e spjegimeve si ligjëruse, po qështë tha edhe Sherifja, shumë agjensione ofrojnë edhe konsulencë pa pagesë për deri sa bashkëpunon me ta ose blenë hapësira mediatike për reklamim në kanale ose mediumet të ndryshme. Edhe kjo është një përparësi shumë e madhe për bizneset cilat nuk janë të involvu me alan në këto fusha për promovim, sepse përfitojnë diçka që në përbot paguhet me qindra mira euro, vetëm një ndihmë ose një konsulencë shumë e thjeshtë. Kështu që ne jemi në hap me kohën apo para kohës se i përket kësaj, apo duhet edhe akoma punë? Për shumicën jemi gati në hap me kohën, për disa jemi edhe pak më mrapa që na duhet pak më shumë punë. Në cilat fusha? Unë e kisha thonë, si pas vrojtimeve, observimeve të mija, fusha kryesore cilën kemi nevoj pak më shumë edukim, është edukimi audiencës, edhe rritja ose ndrimi e perceptimeve për marketingun ma revolucionar. Ndështa isha ndërlidh pak me pytjen sojemi të gatshëm. Mëj me thonë lirësh që edhe në aspektin e kompanis, edhe tek ofrimi i shërbimeve, jemi këgjën hap edhe me kompani tjera. Këto nisën nga fakti që kemi aktualisht edhe kompani të huja që janë këto. Edhe punis nga prej kërkesave që kompanit e huja i kanë për reklamim, edhe për diri sa po arim me i përmbush kërkesat e tyre në aspektin e reklamimit në përgjithsi, edhe nëse e bojmë krahasimin e kompanive vendore tash me kompanitë e huja cilat përreklamojnë në Kosovë, këgjë jemi në një hapt mirë,
sepse kompanitë huaja po i marrim si shembull, kompanive vendore po ju tregojmë çka është mirë apo, edhe po mrimë që në hap ndoshta në këtë pikë. Dhe kemi staf, kemi njerëz të cilët janë tashmë të trajnuar dhe ekspertë të fushës, po shumë edhe interesimin e të rinjve sa më shumë janë në këtë rrugë të digitalizimit. Po, tash vetë kemi mrisë se na i dim që në Kosovë fusha e PR-it është tek mas luftës edhe krejt ekspertat nështë atë që ka në mrime që jenë të mirë në këtë fush, janë tek mas luftës. Tash po më duke që kemi mri në një nivel të mirë me ofru shërbime. E thash edhe ma herët për diri sa po mrim me i ofru shërbime kompanive të huja cilat kanë kërkes për reklamim në Kosovë, këndështë ashtë edhe matë si kryesor që mundemi me thonë që po kemi staf edhe ofrojmë shërbime të duhura në këto fusha. Po, ku flasim për marketingun, mund ta ketë edhe kundër efektin. Atëherë, si mund ta përmirësojmë imazhin dhe si ta përcaktojmë një marketing të mirë? Përmirësimi i imazhit hen më shumë pjesën e PR-it ose marrëdhënieve me publikun, edhe këto kur është Sherifja për mua është marrë me fol, kështu që le ta adresojmë Sherifja këtë pyetje. Okej, okay, Sherem. Ndoshta për imazhi e ka një proces këgjë gjatë. Kur flasim për imazhin, nuk mundemi me pas macin e parë para periudës 5 vjeqare. Do të me pas një plan minimum të shtrirë në një periudë 5 vjeqare, edhe mas asaj periudë munale dhe me pa ku kemi qenë edhe ku kemi mri. Po në aspektin, kur flasim për imazh, do të pa dyshem me pas edhe një element që është ndoshta ndërkryesor që është tek menaxhimi i krizave. Sepse në rast se kemi ndonjë krizë, qoftë në kompani, qoftë në ndonjë institucion, apo qoftë edhe kur flasim për imazhin personal, duhet me pas një plan për menaxhimin e krizave, i cili na ruan imazhin. Kemi eks raste në për botë që i ka ndodhur një skandal edhe ja ka prish komplet imazhin e kompanisë, e ka prish komplet imazhin e individit, kështu që është një proces kohëgjë i gjatë, është një plan i mirë menduar që duhet me qenë prej ekspertave të kësaj fushë, me bo fillimisht një analizë të mirë fillt, mi pa ku i ka dobësit individi apo kompania, me pa cilat i ka armë të fuqishme, me cilat dënë me komuniku me publikun, edhe mi marë parasysh të gjitha elementet që përfshihen në kuadrë të një strategjie të PR-it të mirë fillt, edhe thjesht me ndëgju dhe ekspertat. Po, jo, mos me vonë kremete. Unë e kom këtë biznes edhe unë e përdu me mri këto, thjesht mi pas biznesi objektivat e veta ku përdu me mri apo institucioni, me pas një plan të biznesit, po këtë pjesën e imazhit me lonë dorë të ekspertave, sepse e ne që të gjithë dojmë shumë shpejt me ndodhë, nuk kemi shumë durim, e shuhim në rjetët sociale, nëse na del disa her një video, mund të na shkoj nirva dhe të alergojmë apo në gjeshëm. Si ta arim këtë durimin për të parë në shta suksesin pak më vonë? Dhe a duhet na i ko zgjatje, sa e duhet bërë qaj marketing, në cilat rjetët, cili është në shta më mendikeme, bë një analizë dhe të tregut, mund të themi? Po tash, nëse shohim video të se trendet, ka edhe shumë video ose shumë përmbajtje cila ka shku virale në aspektet e ndryshme, jo vetëm për shikushmëri, po ndonjëherë edhe për përmbajtje, ndonjëherë edhe për personin që e ka bua video. Me të durimi, normalisht që nëse jemi një biznes, jemi të folë për një biznes, është mirë me testu edhe me lonë fazë, me mbajtë atë fazën e mësime, që i themi learning phase, kur bojmë reklama ose dojmë me testu disa taktikat të ndryshme kur bojmë reklama. Por realisht, qështja e pritjes është diçka që duhet me u bo në gjdo aspekt, jo vetëm në pjesën e marketingut, po edhe në aktivitetet tjera të një biznesi që është taktikat e shitjes ose të komunikimit të lojeve ndryshme. Kështu që gjithmonë rekomandojmë me lonë një fazë testuse për qka duhet që duhet. Sa periudhe kohore? Realisht kjo varët edhe prej taktikës që bëhet, unë rekomandoj 1 deri në 3 muaj kur është diçka një produkt i ri, sepse nëse zakonisht bizneset nuk bojnë shumë analizat tregut për pëlqyshmërinë e një produktit, kur hinë me një produkt ri, po disa kompanije edhe bojnë edhe din pa ka shumë audiencën e synume, edhe kur është një ekipe cila punon me kriju qatë planin e komunikimit, besoj që jam pak ma mirë të informum se ku me targetu se cilën.
E shohim që ju personalisht bëni video të ndryshme, sa i përket skincare, për kujdesin e fytyrës. Faktikisht, si i bëni këto dhe targetet, si arrini, të kush dëshironi të arrini, se keni shumë shikueshmëri dhe ngjajshëm, si e bëni një gjë të tillë? Unë kur kam fillu, ka qenë veç një test edhe për mua në kohën e pandemisë, edhe mandej ajo ka fillu me funksionu pak ma mirë, fatmirësisht. Ideja e postimeve të mia është vetëm krijimi njohjes për kujdesin e lëkurës dhe mbrojtjes ndaj kancerit. Edhe për atë arsye, targeti jem nuk është individa të caktum, po është në përgjithsi masa, që janë prej fëmijë deri në moshë madhore, edhe moshë shtyme, se faktikisht kanceri i lëkurës kap gjitha moshat, në gjitha kohë, edhe për atë arsye, për mu ka qenë shumë më e lehtë me i targetu videot. Se sa disa biznese që mund të jetë. Do shta isha të lidh pak të kjo pjesa, kur jemi të përcaktimi i kanaleve, që tatë edhe kësë gjatja, edhe me cilat mjetet komunikimit me shku, po më duke që qëtum dështa kompanit përbojnë ka njerë një gabim, sepse që thate dhe jo përshojnë, dikon diqka përshojnë një video dhe përthet, okej, tash edhe në. To, kjo më varet krejt prej kompanis, më varet prej që ati planit, studimi të audiencës që ka edhe me përshtat, më ndej bazu në audiencën e vjetë, edhe mjetet me cilat ka me komuniku, edhe kanalit me cilat ka me komuniku. Ndështa që to është gabimi kryesor i kompanive që në rastet caktume përshojnë një model dikon tjetër edhe thjesht të njëjtën. E angazhojnë një kompani, angazhojnë një person edhe thotë që çështë po do me bë. Normal që s'ki me pas sukses, normal se ti nuk i ke ndjek disa hapa, edhe nuk mundesh ti me mri me pas shqitjen e dëshirume ose imazhin e dëshirume, për diri sa nuk i ke ndjek një plan në mënyrë kronologike, tu i ndjek kanalet cilat ti ke përcaktu edhe mjetet cilat ti ke përcaktu në për periudat caktu. Ndryshme. E kemi një material nga Majlinda që ka të bëj me psikologon, se të shohem si ndikon një famënyre edhe rjetët sociale, digitalizimi, këndryshimi, kove të fundit, inteligenca artificiale. Po, me që jemi të folë për marketingu digitale dhe vendi jëmë për balafaqohë, do me thonë me këto trende të reja dhe si do mas me inteligencën artificiale, që ka eri për shoqërinë kosovare, do me thonë kemi mendimet të psikologu se si ndikon kjo në shoqërinë tonë dhe cilat janë dobit e inteligencës artificiale dhe cilat janë mangësit e shojë storin. Po vazhdon të cilësohet si e ardhmja njerëzimit. Inteligjenca artificiale ka zënë vend edhe tek ne, si në shkollë, punë e kudo. Përdorimi i teknologjisë ka thjeshtuar marrjen e informatave bazike të nevojshme në shumë fusha. Fillimisht kisha dash me cilë që teknologjia kove të fundit është diçka që po avancon dita ditës, pra edhe kjo avancim po bëhet në një mënyrë shumë ritmike, shumë dinamike. Një nga zhvillimet thelpsore që është bërë është edhe kjo, pra inteligjenca artificiale, e cila po zë vend të jetë të rëndësishëm në jetën tonë të përditshme dhe gjithashtu është përfshirë edhe në fushat të ndryshme profesionale, si shëndetësia, financat, teknologjia e shumë e shumë të tjera. Përdorimi inteligjencës artificiale për shumë persona ka benefitet e saj. Si çdo fushë tjetër, pra e dim që teknologjia i ka anët negative dhe pozitive të saj. Njësoj pra inteligjenca artificiale i ka të dy anët e medaljes. Disa nga avantajet e inteligjencës emocionale është që grumbullon të dhëna, pra bën analizimin e të dhënave në një mënyrë më të shpejtë dhe më efektive. Edhe kjo pa dyshim që punëtorët, studentët, nxënësit, ndihmon të jetë shumë, zakonisht në situatat kur na duhen informatat të shpejta, në situatat kur kemi për shembull provim, kur kemi ndonjë punë që na duhet aty për aty me u realizu, do me thonë është një mjet shumë i mirë i ndihmës. Avantaj tjetër është edhe pjesa që në ndihmon me pas një punë efektive, një punë produktive, gjithashtu edhe të
të rritemi dhe të zhvillohemi profesionalisht për shkak që marrim informacione të shumta që nuk i kemi ditur më parë, informacione, ide që mundën me na shërby për plane, projekte apo punë të tjera në të ardhmen. Jo gjithmonë ka të mirat e saj. Inteligjenca artificiale rrezikon humbjen e kreativitetit, të menduarit kritik e socializimin në të ardhmen. Disa nga disa avantajet të inteligjencës artificiale janë edhe informatat që mund të jepen të pakta apo të komplikuara dhe në këtë rast normalisht që përjetojmë konfuzion dhe nuk arrim të procesojmë informacionin që e kemi kërkuar ashtu siç duhet. Një disavantaj tjetër është edhe krijimi i varësisë që e kemi ndaj teknologjisë, në këtë rast edhe ndaj inteligjencës artificiale, ku në rastet kur krijojmë domethënë varësi, zbehet mjaft shumë kreativiteti, zbehet të menduarit kritik, imagjinata, dhe normalisht kjo bëhet vetëm për shkakun që i kërkojmë informacionet e gatshme të servirura dhe nuk ulumtojmë më tepër për informacione më të detajuara. Diçka tjetër që ndikon negativisht është edhe lidhshmëria, marrëdhëniet sociale me të tjerët, krijojmë atë marrëdhënien vetëm me teknologjinë, i dërgojmë pyetjet tona, i adresojmë pyetjet tona vetëm aty, mirë po harrojmë të bisedojmë me kolegët, me punonjësit për ide të reja, për plane të reja, për projekte që mundën me na ndihmu në të ardhmen. Po vazhdojnë të jeni me familia ime, do të doja të vazhdoj aty dhe ku e lam, faktikisht Majlinda me inteligjencën artificiale që tashma është një trend i ri, disa po i friksohan dhe disa po e shohin si përparësi. Si e sheni ju? Unë e shoh si një përparësi e shumë vonuar. Inteligjenca artificiale realisht ekziston sidomos në fushat e medicinës, ka vite tona që implementohet, ndërsa tash fillimi i përdorimit saj sidomos për kampanjat e marketingut, është diçka që nëse nuk fillojmë me përdorë sa më herët, kemi me mbetë mas nejt te për mropa. Edhe i rekomandoj krejtve, s'pa ku me fillu me testu, sidomos me ChatGPT, edhe me unjoftu, edhe nëse nuk janë të fushës, është diçka që ju ndihmon te për shumë në përditshmërinë e tyre, në punën e tyre. Besoj shire edhe ju keni një mendje më të gjatë dhe të thukt në lidhje me këtë me inteligjencën artificiale. Fatmirësisht, pa unisë tash konkretisht sa jemi të e përdorë na si ekip, fatmirësisht tash më veç edhe ka ndalë statistikat ku edhe janë intervistu persona cilët mire veç kam fillu me e përdorë edhe pëthujse, do me thonë veç një vetë në këtë fushë e ka prej këtëna, i kemi mbi 50% të përdoruzve. Këto të statistika flasin që kemi fillu me përdor masivisht. Edhe në Kosovë, jo që kemi fillu me përdor, po përndo këtë pak që për të tringa, jemi vonu, në Telegrafi Brand Studio veç që kemi bo regull të përdorimit, matësin kryesore kemi që në cilat fushat në komunikim, me që jemi në këtë fushë, po flasin për komunikimin, e ka prej komunikimin, po për të mirë. Në ratë parë, po ta kurse në kohën, në ratë dytë, po mundësh me marë ide, cilat ndështë ati nuk i kështë prejkë. Kur për thëmë, po ta kurse në kohën, po e fut një material të tonë, është ta 40 faqe dhe po ta zbërta në 3-4 paragrafa për me kuptu thelbin, që ty të kishë marë kohën, është ta spëdi sa orë për marë diri të një koncept. Mandeje dhe kur jemi të planifikimi strategjive, e kiti një material, e ki një draft, për kërkane dhe disa ide të tjera, edhe po të hapë një diapazon tjetër, e mira është me ditë qka po kërkan. Tash po dalin tullësa treja gjithë dhe dite ma shumë. E përmendëm ChatGPT-n që po të orientan thjesht
qoftë në shkrimin e artikujve, në ndarje, në strukturim të materialeve të shumë ta kur jemi tek planifikimi i strategjive, e po ashtu dalën së fundmi edhe tulca të reja që pajleson, realisht pajleson njëtë. Atëherë, pse po e shumë si të frikshme në veçanti tek studentët, tek nxënësat, po e konsiderojnë si dembeli në një mënyrë, për prindërit e kanë fjalën dhe profesionistët në sinvanset? Nëse e shohim funksion në ChatGPT-së të detyrat e shtëpis, është me t'i përfundu detyrat e shtëpis. Edhe unë e mendoj që ajo është me ik të leta, por në të njëjtën kohë mendoj se edhe profesorat edhe prindrit duhet me pas një qasje pak ma të hapur në aspektin e biznesit, në këto e kemi mësu si kur rezistenca ndaj ndryshimit. Kjo ka ndodhë për herë të parë, kur është njoftu CRM-i ose Customer Relationship Management dikur në vitet 2000, fillim e viteve 2000 në institucionet financiare që kanë hezitu me digitalizu proceset e tëne, edhe banka cilat kanë rezistu me integru digitalizimin, realisht jonë banka që kanë dështu, sot nuk ekzistojnë mu. Kështu që mendoj që kjo rezistenca është pak ma shumë të mentaliteti personal, e pak ma pak të mentaliteti i një komunitetit ose kulturor. Unë në fakt nuk po abitna, nuk e kisha marrë tragjike pse po e përdorim, po e kisha marrë tragjike pse nuk po e përdorin edhe profesorat, arsin tartë. Nëse gjuhin. Po, sepse tash kemi raste kur fëmijët e përdorin e arsin tartë nuk e kanë njohurinë që ata e kanë përdorë. Na tash veçi kemi. Dhe koncept. Do thotë, kemi software, ata është fatmirësisht edhe në Kosovë, kanë zhvillu software, që ti veç po mundesh me detektu, a është punu me ChatGPT. Po, pse jo, unë djalin tem të madhin e kom orientu me përdorë, sepse i ka 2-3 lëndë, për shembull, që unë nuk munde më ullë edhe me pa mi a strukturu pak materiale, që është ma mirë. Me që anë ti disa lëndë. Të menquna, për shembull në disa lëndë profesionale që i ka, ose gjermanisht, ose disa lëndë të tilla, unë e kom orientu, edhe nuk e shoh kurrë gjë të keqe, sepse e orienton në lëndë. Po unë këtu për shoh edhe, unë këtu të keqen e shoh ndoshta në anën tjetër. Filloni me përdor, po edhe mundeni me i pa pse, nëse veç e kanë përdor krejt materialin. Tash, këtu është edhe ana tjetër, për shembull, kom pa edhe disa kompani që e marrin e shkruajnë tekstin me AI, po nuk kthehen mrapa, tash ki aty defekte. Po. Ki aty e mund ta përmirësosh edhe vetë, ja pish një. Po thjesht ta ka dhani ide, ta ka dhani strukturë të artikullit, edhe hen tash përpunoj. E njëjtë edhe nështë edhe me nxënësit. Unë për vete te djali i madh veç nështë ka më shumë se gjys viti që veç e kom orientuar me e përdor, edhe normal që ti si prenduash me përcjell, po ju me pasi diçka të frekshme. Po, këtu është edhe problemi se të gjithë, do thotë, edhe nuk e lënë edhe me instalu në pajisjet e tyre teknologjike, kështu që i bie që përdoreni, por duhet ditur sa dhe si ta përdorim. Në fakt, mendoj që nëse prindrit e përdorin e kanë shumë ma lehtë me menagju sa edhe qështë e përdorë fëmiju. Fiks, po pikrish për shtatë ashtë edhe arsimtar, duhet të njëjtën ku me fillu me përdorë sa ma shumë, po mënoj me pas një ori sa ma shumë në këtë fush, një që me di që nxënësit e kanë përdorë, edhe thjesht mundesh edhe me detektu për mes software-ave, pëse mësë me pas arsimtarët një software ku thjesht e din sa paragrafe, sa ka bo ndryshime, sa e ka dhanë prej vetës vetë, po me marë një ide, unë nuk e shohë kur gjëtë keqë. Nuk e shohë problem. Mirë, shohëm edhe shumë gra, si që thamë për fëmijët, shohëm e shumë gra në biznese të reja, në fa mënyre, sa janë të inkuadruar dhe sa ato ka një huri për rëndësin e marketingu digital, me pas edhe një PR të mirë. Sa ju ndihmon bizneseve të reja, në veç anti gra, se kur shohëm këto profesione, e konsiderojnë si që janë profesione nështë për bura? Une e kom bajt një dy kampanja, kanë qenë për 8 mars, që e kom pas disa trajnime falas për gratë, të sukseshme në bizneset e tyre,
edhe aty e kumpaj që mirë, po orientohen gratë në si ndërmarse dhe me kriju biznesin, po jo që po japin shumë rëndësi kësaj pjesës promovimit të biznesit të tyre, ndërsa dhe përshkak njëteve, ndërsa pësë janë start-up, ndërsa se, po, na pedim që gratë ndërmarse janë trejan në këtë fush, kam fillu këtë 5-veqarin e fundit, nështë ta pak ma hofshëm, të ndiku shumë faktor, qoftë edhe në donacionet të ndryshme, fatmirësisht, që të kemi sa ma shumë gra ndërmarse, po e kalon pak anash këtë pjesën e promovimit të bizneseve të tyre edhe ka pas sukses. Kështë që, po mendoj që edhe në të ardhmen, ka me vazhdu konsulencë falas për gratë ndërmarse, po duhet me bo një kampanjë, po duhet me bo një thirje që me mrimi grumbullu një numër sa ma të madhë të grave. Herën e fundit, ndërsa i kom pas rreth 40 gratë cilat ti kom trajnu, edhe që sa kom mri me i follow-up ato, dikon mbi 50% veç e kanë mri të pakten me pas një praktikant që merët në këtë fush. Thjesht, s'ka qenë trajnimi gjatë, dy ditor, po kanë mri me fillu me mendu që duhet mi donë rëndësi edhe promovimit të PR-it edhe të marketingut. Se Trinka, a ki mendim për këtë pjesë? Realisht, unë e mendoj që para 5 viteve dhe sot ka ndru shumë qasja e ndërmarsve ndaj marketingut, sidomos grave ndërmarse, edhe me sa kom arrit me po, shumë organizatat e na ofrojnë përveç, si kur sheke edhe unë e maherët kemi ofru konsulencë, po ka organizata që ofrojnë edhe trajnime, po edhe një mbështetje pak ma afatgjates kur vjen puna të krimin i planit biznesit edhe sidomos të pjesa e planit marketingut. Edhe mendoj që kjo është një përparësi shumë e madhe, po sidomos vajzat e reja që po marrin tash iniciativa me kriju ndërmarjet e tyne, janë te për t'interesume me i gjithë kretë këto trajnime vetë online, edhe me mësu vetë, edhe me i praktiku ato mësimet pa pas nevoj me marrë ndim për i gjithë dërkujt. E ndoshta na si komunitet ose si shoqëri, çka duhet me bësh, me i përkra pak ma shumë të rinjt me marrë iniciativa, jo me prit prej fëmijëve, me kry shkollën edhe me shku me gjithë një punë, mu rahatu me një institucion, po me ndërmarë pak diçka me iniciativë të vetën edhe me i përkra pak ma shumë në dëshirat e vullnetet e tëne. Po, me që jemi krejtë në fund, me qëfar do të përfundoje? Definitivisht, qëto edhe, s'kisha ditë, ndështë edhe me ndërlidhë, shumë mirë Tringa që e prejke këtë pikë, po njësëm prej djalit, i cili tashmë veç ka fillu në shkollë të IT-s, edhe është të e prejkë këtë fushën e digitalizimit, me i lonë fëmit, me u orientu vetë në karirën e vetë, me i mbështetë, edhe një kësisht mësë me prit ata me përfundu fakultetin, po me fillu me praktiku, sepse është një fush e cilën tash pa do është me prek pjesën e shkollimit, po edhe pjesa praktike i e për këgjë një shtytje, unë vështë kom fillu me angazhu, është i mirë shumë në vizat tim edhe në këtë pjesën e social media, kështu që po du mja adho një shtytje pse ju, letë fillon, letë ta praktikon prej tash se ku i dijet. Letë ta zgjidh vetë profesionin e vetë. Po, ide shumë e mirë, besoj du t'je shembullë shumë nanat e cilat në shta mendojnë që du t'me kry fakultetim tek me gjithë një punë. Falim dirit për kohën që ndatë, nga nësi ke dhe gjithka me thëmë për fund, falim dirit për kohën dhe gjitha këto këshila dhe rëndësin që i datë marketingut dhe komunikimit publik. Faleminderit shumë, ndoshta kisha përmbyll me këto që investoni në PR, investoni sa më shumë në imazh, sepse imazhi është mbi të gjitha. Pjesa e marketingut ta sjell suksesin edhe në shitje, po mbajni imazhin, investoni në PR sa më shumë. Faleminderit shumë edhe një herë dhe ju uroj një vit të mbarë me që jemi në fillim të këtij viti. Faleminderit. Të nderuar shikues, ju ftoj të jeni edhe me tutje me ne, me Klan Kosova, ne takohemi me një edicion të radhës nesër me një tempo kaq që transi